sepse marrëveshja e stabilizimit dhe asociimit është miratuar o ka hyrë në fuqi në vitin 2009. Por këta mendojnë që kur miratohet një ligj, ai hyn automatikisht në fuqi. Jo, sidomos marrëveshjet ndërkombëtare, këto kanë afatet e veta dhe për shkak sepse hyn në fuqi në momentin kur vendi i fundit e miraton këtë marrëveshje dhe në vendi i fundit që ka miratuar këtë marrëveshje është Greqia. Por ajo që është krejta normale, po të, ka dhe disa gjëra tjera për shkakun. Një është orë ministri nuk ka kompania s'ka pasur leje mjedisi, nuk ka pas certifikat konformiteti. Ç'lidhje ka ministri me lejen e mjedisit, me certifikatën e konformitetit? Ministri nuk ka qenë ministri mjedisi dhe biles as inspektor mjedisi, apo nuk ka qenë regjistruar në tatime. Këto nuk janë çështje që takojnë një ministri, do të thonë në funksion dhe punën e tij. Apo ku diun, ministri ka zgjedhur kompaninë. Asnjëherë ministri nuk zgjedh kompaninë. VKM-ja 138 ka përcaktuar procedurën si zgjidhet kompania. Municionet nuk janë shitur me ankand, sepse municionet nuk përfshiheshin ligjin për prokurimin publik për shkak specifikës tyre. Edhe elementë të tjerë, ose ministri ka zgjedhur gërdecin. Ministri nuk ka qenë asnjëherë gërdec, as nuk e ka ditur kush gërdec, as nuk ka pasur interes. Që e keni thënë edhe më parë. Do thonë, dhe jo, po e them që don që në momentin po i marr një krahasim. Po ta shikoni, do në të ndihë pak dosje, në momentin kur ka ardhur kërkesa për bërgjitën, shtabi përgjithshëm ka këtyrë përgjithje përgjita është e pa përstatshme. Në një periud shkurtër kohore, sepse i kanë informacionet, për shkak distancave, për shkak pa mundësis depozitimin të municionet. Kur është bërë gërdeci, do të nuk ka, do në shënim të shefit shtabit në urdër, por urdi ka vajtë për zbatim të shefit shtabit, të shtabi përgjithshëm, drejtoria logistike dhe komandët. Dhe në momentin kur ty të vjen një urdhër, ti ke detyrat e tua të përcaktuara në VKM se kush janë veprimet. A është ky vend më keq apo më mirë se Bërgjita? A mund bëhet, a mund mos bëhet demontimi? Dhe për më tepër sa janë sasitë e municioneve, si bëhet kjo e tjera me radhë, që nuk i di, edhe uroj të mos i di asnjë ministër sepse do të komplikoj veten akoma dhe më keq, sepse nuk është ushtarak që të merret me këto çështje. Pastaj ka edhe një tjetër që brenda asaj, donë gjithë akuza ndërtohet me një fakt që një karrocë e cila u saldua, kjo sa karrocë do të thonë nuk kufto saldimi etj etj, mori flak, flaka u përhap, shpërthyen barutin kontenier etj. Po sikur mos kishte ndodhur që ky incident, mos ishte salduar karroca, mos kishte ndodhur kjo, a do merrshin pandehur ata përfaqësues të Ministrisë Mbrojtjes së Ushtarakëve Civil apo ministri? Absolutisht jo. Pra le ta shikojmë realitetin ashtu siç është, lidhje ka urdhë i ministrit me saldimin e karrocës apo me atë që ndodhi? Zoti Mediu, mbrëm gjatë kohës që përgatisja pyetjet për ju, madje e kam shënuar në skalet që këtë pyetje do ju drejtoj me buzëqeshje dhe me pak humor, sepse ndonjëherë ne gazetarët jemi të detyruar të bëjmë dhe avokatin e djallit. Lartë e poshtë dëgjojmë teori nga më të çuditshmet për shumë çështje dhe kjo e juaja pa diskutim që nuk bën edhe përjashtim. Mos keni një marrëveshje të fshehtë me SPAK që të mbyllni çështjen një herë mirë duke u bazuar në të tilla akuza si kjo e ligjit të shkelur. Por ai nuk ekziston. Un po los kësaj bi. Tash e kam theksuar që do ja bëjmë buzëqeshje këtë. Okej, okay, jo, dakor, e pranoj edhe të falenderoj, po un nuk los me jetën time, as nuk kam losur ndonjëherë as me institucionet, as me angazhimin tim politik e tjerë. Un jam përpjekur që në gjithë marrëdhënien time politike të jem shumë serioz. Por un kam qenë jam aty ku kam qenë kur fillova politikën. Për të shërbyer me bindje asaj që un njoh dhe asaj që un di si Partia Republikane si një forcë e djathtë. Ata më njohin, ata që punojnë me mua shpresoj të njohin për korrekt. Dhe këtu kam vlerësuar edhe një qëndrim të një nga gjeneralëve dje që tha, don ishte pak e papritur moj, tha, që është ministri më i mirë që kam punuar. Unë nuk e mbaj vetëm ministrin më të mirë sepse të gjithë kanë qenë të mirë, kam vlerësuar ministrat parë dhe mbas mes, secili ka bërë punën e vet. Por unë nuk kam ndërmend bëj aventura as me jetën time, as me familjen time, sepse ajo që është mbi çdo gjë tjetër është padyshim familja ime dhe pastaj. Po atë më keq kuptonin. Jo, nuk të keq kuptoj. Shpesh gazetarët bëjnë avokatin nuk, nuk e djallit dhe ka dhe supozime të tjera që ky po mbulon diçka, ka dhe supozime të tjera që ore ky përpiqet të shmangë drejtësisë etj etj. Kjo unë nuk jam pyetur ndonjëherë për 15 vjet për këtë ngjarje. A ka absurditet më të madh që mos pyetesh për ngjarje kur ti je akuzuar për 15 vjet? Kush e ka penguar prokurorin nga viti 2009 deri në vitin 2021 të hapte këtë çështje, të pyeste, të bënte? Unë s'kam pas asnjë autoritet për të penguar asnjë. Biles, për ta qartësuar në vitin 2009, kur unë zgjodha deputet dhe u rivesha me imunitet, unë kam kërkuar heqjen e imunitetit në mënyrë që të vazhdonte procesi. Kam kërkuar në gjykatën e lartë që të vazhdoj procesi, kemi bërë kërkesën me shkrim, por gjykata vendosi që imuniteti nuk është një çështje personale, por është çështje kushtetuese që i takon institucionit kuvendit dhe vetëm kuvendi mund ta heqë.
Dy pyetjet e fundit, sepse edhe koha nuk na premton më, zoti Mediu. Ju ndoqa dje theksonit se Shkëlzen Madani, i Ministrisë së Mbrojtjes, është i vetmi Shkëlzen që keni komunikuar në rastin, për rastin e Gërdecit. Shkëlzeni tjetër, u latë nën kuptohet që është Shkëlzen Berisha. Pse ju a lidhin gjithmonë dhe her pas here emrin me djalin e ish kryeministrit? Shiko, këtu janë bërë aludime nga më të ndryshme. Unë jam shumë i hapur identitetit, komunikoj me këdo. Nuk kam qenë ndonjëherë, domethënë, aq më tepër me njerëz që i njoh, komunikoj e të flas e tjera. Por këtu nuk merren me faktin që unë nuk kam asnjë marrëdhënie asnjë komunikim me ata që kanë bërë biznesin, por përpiqen ndërtojnë insinuata të tjera. Dhe di është diskutuar për çështjen e një faksi që ka ardhur nga Ministria e Drejtësisë. Në fakt janë dy faksi. Në përgjigje të kërkesës tonë për VKM-n, domethënë Ministria e Drejtësisë ka dhënë përgjigjen e vet në datën 12, duke vlerësuar dhe duke rënë dakord me vendimin e Këshillit të Ministrave. Dhe pastaj vjen një faks në datën 13, ku sipas prokurisë ka një shënim sipër që thotë për Shkëlzen Berishën. Ç'logjik ka? Kur unë e marr faksin në datën 12, për çfarë më duhet mua një faks në datën 13? Kur unë kam këtë marrëdhënie, për çfarë më duhet një shënim sipër për ta vazhduar dhe për të informuar rreth marrëdhënies siç supozohet? Edhe çfarë i shërben, kujt i shërben, domethënë analist thjeshtë, për çfarë shërben kjo? Çfarë shërben? Çfarë shton kjo në këtë proces? Nga pikpamja juridike apo nga pikpamja vazhdimësisë së tjera? Kur Shkëlzen Berisha të jetë i thirrur si dëshmitar, do t'i bëni pyetje ju vetë? Çfarë deklarate kërkoni t'i nxirrni përpara gjykatës? Nuk kam menduar se çfarë deklarate duhet t'i bëj apo ç'pyetje duhet t'i bëj Shkëlzen Berisha apo çfarë deklarate. Unë nuk kam pas asnjë marrëdhënie me Shkëlzen Berishën në pikpamjen e pozicionit tim si ministër mbrojtje. Ata e kanë thirrur, unë duhet e para njëherë nuk kam akoma dëshminë që ka dhënë Shkëlzen Berisha dhe këtë ja kërkova dje edhe prokurorisë. Dhe do të shoh dëshminë dhe përpiqem mbi dëshminë bëj pyetjet, sepse edhe kështu kam proceduar edhe me pyetjet e djeshme apo edhe me pyetjet e pashme. Unë duhet vlerësoj qëndrimet që janë në raport me çështjet dhe pastaj të përpiqem të konkludoj se kush janë pyetjet. Por nuk kam ndonjë gjë, do të thënë me të drejtën, kisha menduar që me dëshmitarët cilët u nuk kam ndonjë lidhje të punës apo vendimet të mia mos të jem prezant, por do të përpijem të jem prezant maksimalisht në të gjitha proceset. Do ju shohim në çdo seancë gjyqësore? Do përpijem të jem në çdo seancë gjyqësore. Ka një problem që unë e shtrova dhe gjyqtarës dje për faktin sepse seanca gjyqësore i bie që është ditë e njëjtë dhe unë kam edhe angazhimet e mia, domethënë në kuadrin e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, cilat janë angazhime zyrtare, nuk janë angazhime private, dhe mendoj që do gjejmë një zgjidhje në raport me këtë çështje. Ajo që ka menduar është që kemi nevojë për një thellim çik më të madh në pikpamje të kohës, tani sepse kemi të bëjmë me dëshmi dhe me fakte që nuk janë më thjesht për atë çfarë ka ndodhur, por si është përgatitur i gjithë procesi ana ligjore, ana ushtarake, ana civile, e gjitha cila kërkon një angazhim gjykim më të madh në proces. Zoti Mediu, ju falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit ju. Për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit ju. Ishim me ish-ministrin e mbrojtjes, zotin Fatmir Mediu, do të kthehemi vetëm pas një hapësire të shkurtër publicitare në Breaking.